aksidenti frikshëm po shkonte në punë dronjet 40 vjeçari në Itali. Një 40 vjeçar shqiptar ka humbur jetën në një aksident në Treviso të Italisë. Mediat italiane raportojnë se bëhet fjala për Sajmir Gjinikën, i cili banonte në San Biagio. Po ashtu mësohet se viktima ishte duke udhëtuar me motorin e tij për në punë kur është përplasur nga një furgon tip Fiat Punto. Ndonse shqiptari u transportua në gjendje të rënë në spital. Ai nuk mundi të mbijetonte plagëve. 40 vjeçari ishte punonjës si Atena, një kompani në zonën Carbonera, ishte rrugës për në punë.